një tjetër dukuri, edhe me Lizat, për që temën që kemi fol tashmë, kemi fol që pri pas luftës, më thuj se si u shliru Kosova, u shliru më gjitha ndej. U shliru me zhurmë. U shliru me zhurmë, edhe banorët të cilët veç... Kena zhurmë dhejnë. Zhurmalgji. Edhe s'po vedisohëm, diqysh, badiova, kalu 20 vjetë dhe nuk po mundemi mu vedisu. Sidomos është e vështirë për banorët të cilët jotojnë në qendër, ata po heqin zite ullinit akoma prej zhurmës e kafeterive. Po, është e vërtet me siguri e heqin zite ullirik, por është edhe një, para se me lecu këta, vështë të diskutojmë, unë menoj që ata duhet edhe me qenë vendishëm se kur jeton në qender, në cilën do të qender, kime pas edhe zhurmë, jo veç në Prishtinë dhe në Kosovë, po dhe më thonë e ki qmimin përveç që kushtonë ma shtrajt, dhe qmimin e zhurmës. Dhe, vazhdoj. Zhurma nga muzika e lartë, që vjen nga kafeterit për gjatë rrugës Femija Gani në Krystet, ka qenë problem i ka moqëm i banorve për rreth. Në këtë zonë ka një numër të matë kafeterive të cilat zakonisht janë të sërmbusha gjatë ditës dhe mbrëmjeve dhe zhurma e kryuar në to shpesh kalon mes natën. Banorët janë të shqetësuar tash e sa vite, komuna, Prishtinës dhe policia pa përgjigje për këtë dukuri. E kam në vazhdo më duket me qenë akuma pa përgjigje dhe ditja bujnë qarën vetës me u largu prej atyvit. Ok, gjithë se si kjo është punë organeve kompetente, besojmë se do një të ardhme, dhe gjithë të apot stabilizohet situata sa i përket zhurmës së kafeterive në për qendër të Prishtinës. Krye qyteti i Kosovës triher një javë ka një behane. Në orët e vona e përcjell zhurma shqetësuese, madje edhe shordhuese që nga muzika në lokalet e natës e deri te shfrenimi shoferve të rinjë që bëjnë gara ku të munden. Komuna e Prishtinës nuk po ju del në ndihmë qytetarëve të vetë të cilët kërkojnë të respektohet ligji për mbrojtjen nga zhurma. Kështu mendojnë qytetarët të cilët të lodhen nga niveli i lartë i muzikës së lokaleve natën, kanë nënshkruar peticion për të kërkuar të ndërmirën masa, por qytetarët thonë se janë ankuar shpesh tek policia, vetëm se e kanë dalur muzikën 5 minuta dhe është vazhduar përsëri me zë edhe me të lartë. Farë të lejtë, një jasë pa mujë me flejtë, që vile dy herë një atë muzikë gjallë vishë me konë restoran. Kur nuk më po, kemë plejtë, vetë me tension, dytin ka të masë shumë të mund për ngënjë. Edhe ku menu se janë familje ngritë në kretë, edhe në nëshkrimi fillime në i besumë, se me pas ditë për që shto korja. Që kërkoj dalë shetit, në sheshit e kretë, kërkonë si kur të na nuk është. Edhe u më të mërë në komune atje, kërkosë në dërmerë kur gjëmë. Por gjithë me më pëllitës, të zhurë me pa në lëhetë, dhejmë, 5, 4, që shpëdoj vetë, ca bëhajtë. Kor, onë e smutë për zemrës, ta më për pikohra, pa që të ono kur për një pëskama, zhurëma, nuk më në lëmë. Të në policina, vja policia? Po, po, vijinë, vëllë policia, po, qa me bonë, kur botë ashtë, qka kimi thonë. Një qytetare thotë se në vazhdimësi në orët e vona të mbrojmës, zakonisht gjatë vikendeve janë përballur shumë me zhurmë që vjen nga niveli i lartë i zërit të muzikës. Në objektet e banimit ka të smurë të moshuar që kërkojnë qetësi. Këtë kjo ndodhë disa metra nga stacioni e policisë qendra në Prishtinë. Qetësohen 12 e diçka kur të fillojnë me i provu instrumentet, ndë, ka ndodhë në dytë natës, kom të thirë policin, ma janë bojë mërzicme, po më vjen keqe dhe policin me thira dhe krejtë, o të pru, jashtë gjdo norme, gjdo sen, o të pru. Edhe nuk di, faje jetim, e thirim komunën, e thiri urgjensën, një dy, emni, është i regjistrum aty, kuk, për gjdo natë, ata apra pa kanë jenë qëllojnë vajza, femna aty, në urgjensë të komunës, apra pa, o, po qa me ju bobre, që me njëherë po ju thrasin policinë, vinë ata, vinë. Po mendojnë, nuk kemi ankesa e ndalin, po shumë momentale, maksimum 10 minuta, hala pa e kry rrugës, se unë jam Recep Luci, do me thonë, fund rrugës, ajo farshenjat e policis ma nuk vrejen, këta, po, si kur, së vëdibe, unë po dyshoj kanë fillu edhe pak për i nati me i bo këto sende. Vërtit me thonë, zhurëm ka, diri vonë, rrugat kalimin ne kanë zona me në kire që po vinë kafeqë,
na i na plec me bo mos mu ma diçka, na po dohet mos i edhe rrotull, ose diçka harç me ble, po dohet mi bojtu në qëremen për zë jam jam, zhurëm po bojnë. Shqetësimin e banorëve shpesh e kanë ngritë në institucionet komunale dhe polici edhe përfaqësuesja e banorëve Violet Hasani. Përveç premtimeve, asgjë konkrete, thot ajo. Në këtë lagje po ndodh organizimi muzikës gjallë 3 herë në javë. Më kam më shumë se 10 emaila që i kum drejtu kryetarit të komunës Prishtinës Shmend Ahmeti për të cilin problem kum kërku një zgjedhje. Komuna e Prishtinës i jep lejet, po unë e kisha dashur me ditë se këto leje, kur ka ankesa, me qenë se jo me njoftu me prej banorve që kanë qukë ankesa ndaj zhurmës, ndaj bizneseve, a i marrin parasysh ankesat i qytetarëve, apo vazhdojnë se këto janë leje sezonale, verore dhe dimrore. Muzika e gjallë është të mërkurev, të shtundev edhe të premtev. Trihen njate që torturohen banor të lagjës me këto. Ligji për rend dhe qëtësi thot se kushdo që shkakton zhurmë të panevojshme dhe të paturueshme, e cilja mund të dëgjohet nga banorët rreth ose në rrugë, dhe që shqetson persona tjerë në tërmjet orëve 22 të mbrëmjes dhe orës 7 të mëngjesit, gjatë ditëve të javës dhe mes orëve 23 të mbrëmjes dhe orës 7 të mëngjesit të shtunëve dhe të dileve, do të dënohet për kundërvajtje. Gjobat duhet të jenë prej 30 deri në 500 euro. Nëse kundërvajtjet e parashikuara janë nga pronari ose personi përqesë si një biznes, gjobat janë 150 deri në 700 euro. Sa po respektohet ligj, e vërtetuan qytetarët.